my initials. Në nënshkrimet e tyre ishin konsideruar si shembulli më i mirë i pajtimit. Bile ndërmjetësuesja Catherine Ashton nuk ishte dhënë epitetin e burr shtetasve. Por vlerësimet e larta për hashimthaqjen e Kosovës dhe i bisedaçisin e Serbisë u bën edhe jashtë zyrave të Bashkimit Evropian, ndërsa takimet e dy kryeministrave vazhduan edhe në vende të tjera jashtë Brukselit. Bile në Vjen, ministri jashtëm austriak Mihail Spindelegger i quajti si meritor për çmimin shumë të vlefshëm ndërkombëtar Charlemagne për paqe. E në këtë frym, emrat e këtyre të dyve u përmendën nga gazeta The New York Times si konkurrent edhe për Nobelin e paqes, ndërsa disa media kosovare u morën shumë me këtë paralajmërim. Por thaçi e Daçis tani më nuk zihen në gojë kur komiteti norvegjez i këtij çmimi e ka bërë gati një listë prej 259 kandidatësh. Si më e denja e këtij viti po konsiderohet 16-vjeçaria pakistaneze Malala Yousafzai, e cila po e vazhdon veprimtarinë e saj për arsimimin e vajzave pavarësisht të sulmit me armë në kokë që iu bën nga talibanët. E më pas, si më favoritet përmendën dy njerëzit që e dridhën botën me informacionet e tyre rreth prapaskenave diplomatike, Julian Assange e Edward de Snowden. Në listën e konkurrentëve, së fundi ka hyrë edhe Vladimir Putin, presidenti i Rusisë, vendit që i dha azil Snowdenit të arrëtisur nga Amerika.